Pas eksperiencës personale ku ekzaminimet e hershme shpëtuan jetën e saj, drejtoria njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Lindita Haxhia, si dhe stafi saj ftuan gratë që të kryejnë kontrollet periodike të gjirit, nën moton koha është tani. Në pedonale përgjatë paraditës së kësaj të premte, u ftuan gratë që të kryejnë diagnostikimet përkatëse, në mënyrë që të kapin në kohë sëmundjen. Përgjatë muajit tetor, në dy mamografi që spitali dhe poliklinika ofrojnë, janë kryer rreth 400 mamografi. Gjitha gratë janë të ftuara të bëjnë mamografinë falas pranë poliklinikës së qytetit Shkodër, e cila ofron shërbimet në orare të zgjatura nga e hëna deri të shtonë. Sot kanceri i gjirit në fakt është futur në kancerat më të zakonshme të gruaja, por ka një gjë të mirë ose një ndryshim kanceri i gjirit sepse janë ulur shumë dekshmërit në moshat 9-50 vjeç, pikërisht sepse evidentimi në kohë i kancerit i gjirit ka dhënë mundësira që me aparaturat e reja dhe me mjekimet e reja, siç është Herceptina, e cila është futur në riburësim 100%, ka bërë që të shtoj jetë grash. Do kisha dëshirë sot të flisnim së bashku edhe unë edhe shoqja ime Zumreta, pikërisht për kancerin e gjit, ku ne jemi dy gra që kemi bërë ndërhyrje në gjoks dhe kemi, ja ku jemi sot mes jush, jemi shumë të lundra sepse i dolëm punës për para, emocionin e kemi përjetuar njësoj si gjithë gratë e tjera që e kam përjetuar, por e rëndësishme është jemi mes jush dhe jemi gjallë dhe jemi shëndoshe mirë. Zumerta Binoshi është një ndër gratë e prekura nga kanceri i gjirit. Kontrollat e hershme kanë bërë që ajo të mposhtë këtë sëmundje. Unë jam diagnostikuar para 3 vjetësh me një gjendër cilën vete diktova. Me njëherë bëra mamografinë dhe jo se u mërzita, por u angazhova që të shkoj të bëj ndërhyrjen që duhesh të bërë. Doktori tha ka vetëm 3 vjetë që ka filluar. Ishte një gjendër që mund të ishte 1 cm, 1.2 dhe vetëm vetë e kontrollova, vetë e diktova, prandaj bëni kontrollin vetë dhe mos e lini pa bërë mamografinë, të paktën një herë në vit. Sinqerisht mund t'ju them që më shumë isha e mërzitur, e ndjeja vendin e mërzitur kur dëgjoja për të tjerë se kur dëgjova për veten dhe mora një angazhim që unë do të luftoj dhe këtë betejë do ta fitoj. Ekzaminimet periodike dhe kapja në fazë të hershme të sëmundjes shpëton jetë. Ndaj në tetorin në Rozë, mesazhi shkon për çdo femër: bëni ekogjiri dhe mamografi për të parandaluar çdo pasojë fatale.